Damian de Bunker, nuk ka tërmetit, në ndonë fizikisht, por me shpirë dhe me zemër, dhe me zemër pra jemi të kju. Me mamë dhe me dëshirë, po i shkruaj këto vargje për martesën e djani të tesës e risadit me të sjetërën e zemërës, Indiren, të cilët ju rojnë jetë të gjatë në rrëmë tërbashonore, fatje dhe nëmëturia të përsjetër shtatë të jetës. Këtë urim i dërgën vajza e tesës suta me bashortin e rasimit me vajzën, me vajzën pra, dhe me dinin dhe me djanin anisin, që me gangi dhe bukër, filloj të asma me shëret, dhe disa këtë tjera dhe bukëra popullore, hajdi këzuar. Këtë e pra besa këtë asmo, jo thajnë të shmanë që në malet, ka lebi vremen kukur dhe të parume dhe këpamine, e ma dhe asa kundi, dhe aktim sa më të mirë, dhe kaloshe vremen kukur dhe parume.
me ndjerën, urat dhe përshëndajnë në vajza e haqën, sania, me pashonën islamit, me fëmijën, Elvirin, Elvirin, urimit, i bashkan qitë edhe me, antarët dhe tjerën e familjes, pra vitërime nga zemrët i shërënjës e qatën të tërë bashkëtore, dërsa, haqën Hasanit dhe mikut, gajës, urojnë dhe përshëndajnë si qëzimin e ma familjarë, duke të shëruar që të mund dhe këtë qëzimin e familje, me gangën e bukur, Asanaga, Gjurit Lera, ajde! Hasan, eksimin e ma familjate, pëdësa, diterime e fatë lëndrysht të familjet e tyre, ma shumore, e për vajzën e tenze se linditen me familje shkarra, për burin njën kështë të bukura hëmëllore. Zdojnë gjithme. Oh,
që ka të vdak. Urime dhe vdemurime të përsebër të amërasin e martesës, djali të Angjes Milsadit me të sjedrën e zemë si tirën, urojnë vajzat e Angjes Camilia në bashkëshortin Aserit, djali Aldinin dhe vajza Eldina, urimi të bashkëngjitë dhe hyria, këto njeri dajës dhe miku të sanit që urojnë gëzime në matë familjar, si dhe gëzime që të mojnë të këtë në familjën e tyre pra, dhe ka në bukën jena modra këtë më të gajnë,